Disa shqiptarve, ashpërsimi masave kundër azil kërkuesve që u refuzohet e drejta e qëndrimit në Hollandë, po kushton shtrenjt. E tillë është edhe historia e këtij të riu nga Tropoja. Ai kërkon të kthehet në atë dhe me automjetin e tij personal, por rrezikon që makinën ta humb përgjithmonë pasi sipas ligjeve holandeze, riadhësimi azil kërkuesve të refuzuar bëhet vetëm me avion. Unë të tregoj për makinën time që kam marrë me familjen këtu, që familjen e kam smur dhe se ipi as në autobus dhe as në avion. Prandaj kam makinën time. Këtu me kanë thonë në klijohet të shkosh në Shqipëri me makinë vetëm me avion. Patentën time me kanë bloku policia këtu. Arsye nuk e di. Me makinën kanë thonë ose shita ose do ngeli këtu. I bje grabitje. Nisur nga ky rast, por edhe nga kushtet e vështira në të cilat jetojnë azil kërkuesit, ja se si e përshkruan ai gjendjen në kampet holandeze të strehimit. Shumë keq. Hollanda shumë keq. Tepër të zhgënjym. Ta shikosh kampin është njësoj si tish një burg. Hollanda është destinacioni mira shqiptarve për të kërkuar azil pas refuzimit në mas nga Gjermania. Kohët e fundit edhe portet holandeze janë bërë vend tranziti për emigrantës shqiptar që duan të vijojnë në rrugtimin e tyre drejt Britanisë së Madhe.